Përshëndetje. Prej 17 ditësh, të rinjtë dhe të rejat në Tiranë po protestojnë për çështje që prekin drejt për drejt të ardhmen e tyre. Përtej çdo debati politik, këto protesta kanë sjellë në vëmendje nevojën për më shumë mundësi, më shumë mbështetje dhe më shumë vëmendje ndaj problematikave me të cilat përballet rinia shqiptare sot. Partia e Lirisë i konsideron legjitime shqetësimet dhe kërkesat e ngritura nga të rinjtë, pasi ato lidhen me të drejtën për arsim cilësor, mundësi të barabarta, punësim dinjitos dhe perspektiv për të ndërtuar jetën e tyre në Shqipëri. Ne besojmë se përgjigjja ndaj këtyre shqetësimeve duhet të vijë përmes dialogut, dëgjimit dhe politikave konkrete që sjellin përmirësime të prekshme në jetën e tyre. Në këtë frym, një pjesë e rëndësishme e politikave të Partisë së Lirisë synon përfitim të drejt për të rinjtë dhe të rejat shqiptare. Në programin 5 prioritete për 4 milion shqiptar plus, parashikohen masa konkrete për arsimin, punësimin dhe sipërmarrjen rinore. Partia e Lirisë synon të zgjerojë mbështetjen financiare për studentët e ekselencës, të realizojë dhe mbështetë sistemin e praktikantëve pranë kompanive vendase dhe të huaja, të përmirësojë aftësitë digjitale të rinjve nëpërmjet përdorimit më të avancuar të TIK, të përgjysmojë shpenzimet e studentëve, duke ulur tarifat e studimit, të garantojë një paketë që siguron uljen e kostos së jetesës së studentëve, kur përfshihen banimi, ushqimi, transporti e mjetet mësimore, të përfshijë pratikat e detyruara të punës në bachelor dhe master, të përshtas kurrikulat e 1 ose 2 viteve të fundit për studentë të veçantë, për të përgjigjur nevojave të kompanive, mbi bazë marrëveshjesh, qeveri, privat, shkollë. Të masivizoj programin Mëso dhe Fito, duke rritur numrin e shkollave profesionale dhe gjithashtu duke përmirësuar kurrikulum profesionale të tyre, me parimin e gërshetimit të aftësimit profesional me marrjen e dijeve teorike, duke mundësuar që gjatë vitit shkollor, nxënësit edhe të mësojnë për të zhvillojnë praktika pune të paguara në të njëjtën kohë. Të realizoj prokurim të laboratorëve të biznesit privat dhe infrastrukturën shtetërore për trajnimin praktik të shkollave dhe universiteteve. Të forcoj kërkimin shkencor dhe inovacionin nëpërmjet zhvillimit të kapaciteteve njerëzore, rinovimit të infrastrukturës dhe përmirësimit të legjislacionit, ngritje e sistemit të kërkimit shkencor dhe inovacionit në nivelin e financimit buxhetor në mesatarin e BE-s, të përmirësoj cilësisht sistemin e këshillimit të karrierës, të kthej sportin si një aspekt rëndësishëm të kurrikulës shkollore, të rritë vlerën e sportit në kreditet akademike, mbështetje për përfshirjen në sistemin arsimor dhe kërkimin shkencor të zhvillimit të koncepteve, metodave dhe teknologjive të reja për t'u përgjigjur ndikimeve nga ndryshimet klimatike. Programe intensive për hyrjen e të rinjve në tregun e punës, garancia për të rinjt. Subvencionim për kompanit, ku përfshihen sigurime shoqërore, shëndetësore dhe fije me qëllim trajnimin për punonjës. Për çdo të punësuar deri në moshën 29 vjeçare. Ngritja e qendrave të asistimit të sipërmarrësve të rinj, me trajnime dhe këshillim për menaxhim, hartim plane biznesi dhe aplikim kredie. Ngritja e inkubadorëve të biznesit, me qëllim nxitjen e startupeve për zhvillimin e teknologjisë dhe inovacionit. Ne jemi të bindur se të rinjt nuk kanë nevojë për premtime të përgjithshme, por për politika që krijojnë mundësi reale për arsimim cilësor, punësim dinjitos dhe një të ardhmen në Shqipëri. Për këtë arsye, Partia e Lirisë do vazhdojë të mbështesë çdo kërkesë të drejtë të rinisë dhe të angazhohet për ta kthyer atë në politika konkrete dhe të zbatueshme. Faleminderit.